që të pranohen, janë njerëzit e katë dhe gatshëm për punë e sakrifit, ata që do t'i përgjigje nevojeve të një vendi. Viti 2002 do të shënoj një fest radikale për shqiptarët e komunës të Bojanosit në përgjithësi e për bilacin në veçanti. Bartësi kësaj feste ishte njeriu më dinamik dhe energjik, që nuk di, asë të lovet, asë të ndalet. Stojmë në skenë, kryetarin e parë shqiptar të komunës të Bujanosit, zotri Nagip Arifin, të shpalos programin e partijës demokratike. Simpatizues partijës demokratike shatit bëleq e ndërruara kryesie punës e ndërruara familje dëshmorit përshëndetjet posaçme për dëshmorët përshëndetjet posaçme për ish-shtarë të ushtrisë qëllimtare për preshem me vetë në simpatizuas dhe rini e dashur e bilacit. Mos haroni, dëshmorët tuaj të i përkujtoni, familjet e tyre të i respektoni, ushtarët të i nderoni. Partia Demokratike, e cila është një subjekt i ri në krasim me partijë tjera. Po një me vlerë të mëve, me program të përqafuar nga shumica e qytetarëve shqiptarë të mundës Bojanosit. Me ju, këni bu shumë mirë që ju keni përkra këtë parti, sepse në këtë parti ka njës të dheshëm, të ndërshëm, njës të cilë që atë e të mirën populatën shqiptare. Andaj, mirë që erët në partinë demokratikës. Partia Demokratike në programin e vetë ka dhe rëndësi posaçme zhvillimit ekonomik të komunës Bojanosit në periudën e ardhshme të qeverisjes Partisë Demokratike. Kemi program të posaçme në zhvillimit ekonomik, avancimit të shëndetësisë, avancimit të arsimit, avancimit të rinisë, kulturës dhe sportit, dhe për atë arsye ju doni të përkrani Partia Demokratike. Informitit këto pështë rëgjita kënë posë rastin të përcel në shubjekte të tjera rivak të partijës demokratike dhe në nëvim viruset e në nga Presheva ato të krim putë e jetë në Preshev e jo në bënëm ti të regojmë se së populate se 600 mërë në imës të shqipave ku janë hargjuar. Për të kërë të rritë të fundës.
shkollit e cilës familje të dëshmore i ndimuar. Apo cili studente e ndimuar të studion në për universitetet e të ndryshme shqiptare. Dhe nga shërmojnë, pushtetin në Prashim, kurse gjare se po investonë këto ditët apo mujën e fundit. Nuk e kritikojnë pushtetin e Bojanovci që vetëm që një javë është qurës nga gjumi. 4 vjetë në gjumë ka qenë. Dhe ata në Prashim janë në përfundim e super projekteve. Këto të nësë, gjdo din nga gjithë projekte që vojnë, asë gjithë nuk përbojnë, po ne e pa marë përësisht investimet të cilët janë duke u bërë, këto ditët e fundit, 26 majt do të realizojmë, sepse janë interesin e shqiptarve. Po ku ishtë në tini? Para ty dite një subjekt të erë dhe tha se taksat kumërone qenë kanë më të mëre në krasin e komunët kjere 25 ere. Po ku ishin ata? Qka ku ishin ata që ka përvite? Ta shka nërë njëzve me i hunë ti në shiha. Po ty popër... Nuk mund të bëjmë. Nuk vinë të në bënash, ju e prime për 4 vitve, se këti sheshi të kushe këndonë nëmën sheshi liris, për ati vitve sheshi të shmorme. Ne nuk bëjmë si pëndime. Ata janë për një ditë vetëm këtu. Ne atë që e pëndonë me dhe bëjmë. Në mikin kime e dirë, për mora postën e krijetarit, kam bërë të krisht në binaqë. Në dëshira parë ka qenë, kemi kërkuar ndryshime në bashkinë lokale, e kemi bërë. Edhe këtu është një njeri që i përket historisë, krijetari parë shqiptar, Avni Zahiri. Kërkuat me atë kohë të bëjmë renovimin e shkollës, e bërëm. Kërkuat telefonin, e bërëm. Kërkuat të shqecin, e bërëm projektin dhe projektin e kanalizimit. Për fat, erdhet e ndryshimi me vetëm një javë u desh tjetër kushta se bëjë. Por unë isha këtu për fillon realizimin e shqecin. Dhe është punë mirë. E përëm, kërkuat laboratori në ambulancën e Bilashit. E përëm, kërkuat mjeku stomatolog. E përëm. Ka metë edhe një fushë shumë e vogën. Po thash, zotë i mazë gjashmaj do të bëjmë. Fushën sportive për të të rinjë. Yeah!
shumë rëndësishme për Elin e Filaçit. Shtëpia e kulturës, sepse kjo nuk është objekt më. Objekti i mirë ku të rinjët mund të rëgëtohen dhe të marrin kulturë. Dhe këtë të bëjmë. Kemi qenë të parët edhe në vitin 2005, kemi pasë numre një. Kemi qenë të parët edhe në vitin 2006, kemi pasë numre një. Dhe të kemi prapë në vitin 2010 të parët, sepse kemi numre një. Me 6 majtë, të gëzushëm, kemi fest, të shkone dhe të votoni numri një, sepse ati është armëria juaj. Dhe fitoren e 6 majtë të ta festojmë të gjithë së bashku. Unë mund të them në fund, ju faleminderit për përkrahjen qytetarë të nderuar të Filaçit. Për krajën të uaj kaqë kusim të dhe më dhe të shore, presim që me shtatë